Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Një stuhi e pazakontë gjatë së cilës shpejtësia e erës ka arritur deri në 100 km në orë ka goditur Durrësin në orët e natës. Më të dukshme dëmet e kësaj ere të fortë janë shënuar për gjatë vijës bregdetare, aty ku era ka goditur më me shumë forcë, por nuk kanë qenë të pakta dëmet as në zonat e tjera të qytetit. Materiali në vijim na një me një vëzhgim të shkurtër të realizuar në orët e para të pasut stuhis. Durrësi ka kaluar një natë të vështirë, si pasojë e motit të keq të shoqëruar me një erë teje të fortë, shpejtësia e së cilës gjatë orëve të natës arriti pranë kuotës së 100 km në orë. Era me drejtim nga verilindja e kontinentit ka sjell veç të tjerash edhe ulje të temperaturave, si dhe dallë të forta në Adriatik. Deti me forcë 6 ball ka sjell vështirësi edhe në lëvizjen e mjeteve të tonazhit të vogël dhe të mesëm në port. Nga ana tjetër, peshkatarët amator të Durrësit kanë vuajtur më së shumti faturën e rënd të këtij moti, teksa disa prej barkave të tyre janë mbytur, ndërsa disa të tjera janë flakur të dëmtuara me forcë në breg nga era e fortë dhe dalgët e egërsuara. Por nuk kanë qenë vetëm barkat dhe sanallët e peshkimit ato që u dëmtuan nga kjo stuhi e pazakontë janari. Ky farë sinjalizues për trafikun detar të radës së Durrësit është sjell në breg nga forca e dalgëve, duke u ndalur pranë zonës së Curilave. Ai ka lundruar i dëmtuar për afro 3 deri në 4 milje, i shtyrë nga korrentet e ujit, duke dëmtuar kështu sinjalistikën detare për anijet e ndryshme të transportit që hyn apo dalin nga porti i Durrësit. Të brishta për para forcës së erës kanë qenë edhe disa prej palmave të sapo mbjella nga bashkia e Durrësit, në shëtitoren bregdetare Taulantia. Disa prej tyre janë përkullur apo rozuar, duke rezikuar tharjen, pasi ende rënjët e tyre nuk kanë qenë të afta të përballojnë një stuhi të tillë. Ndërkohë që në qytet janë shënuar edhe rrëzime reklamash, vazosh nga balkonet, strukturash rrethuese e të tjerë, të cilat për fatë mirë nuk kanë lënduar kalimtarët. I ftohti dhe moti i keq me rreshje dhe erë të fortë që ka goditur Shqipëri nuk ka kursyer asnjë vend tjetër të kontinentit, pasi e gjithë Europa nga Gadishulli Iberike deri në Azinë e Vogël është nën efektin e korrenteve të ajrit me origjinë polare dhe siberiane. Sipas sinoptikanëve, kjo situatë me mot të paqëndrueshëm dhe temperatura nën mesatare në muajit janar do të vijojë gjatë të gjithë javës së ardhshme. Pavarësisht se aktualisht forca e erës është përgjysmuar duke arritur shpejtësinë afro 40 deri në 50 km në orë, Durrësi dhe gjithë Shqipëria do të vijojnë të qëndrojnë për disa ditë me radhë në morsetën e motit të keq. Sinoptikanët parashikojnë se një mot i ngjashëm me atë të këtyre ditëve do të vijojë jo vetëm gjatë fundjavës, por thuajse gjatë të gjithë javës në vazhdim. Përmirësimi më i dukshëm do të jetë vetëm tek shpejtësia e erës, e cila gjatë ditëve të ardhshme do ta humbas gradualisht forcën e saj. Por ky fenomen do të shoqërohet me ulje të mëtejshme të temperaturave, gjatë së cilës nuk përjashtohet edhe dëbora në kuotat kodrinore. Sipas sinoptikanëve, temperaturat gjatë fundjavës dhe javës në vijim do të jenë nën mesataren vjetore të muajit janar. Por, i ftohti që ka goditur Shqipërinë nuk ka kursyer asnjë vend tjetër të kontinentit, pasi e gjithë Europa, nga Gadishulli Iberik e deri te Gadishulli Azisë së Vogël, do të jetë nën efektin e korrenteve të ajrit me origjinë polare dhe siberiane. Rreshjet e vazhdueshme të këtyre ditëve të fundit të shoqëruara edhe me re të fortë kanë rënduar akoma më tej situatën në zonat e periferisë së qytetit të Durrësit. Plazhi është një ndër ato zona e cila përmbytet sa herë që bie shi. Banorët thonë se për fat të keq në plazh përmbytet uji dhe balta janë shndëruar në diçka të zakonshme. E përmbytur sa herë që bie shi. E tillë është vazhdimisht zona e plazhit të Durrësit, duke u renditur kështu ndër më problematike të qytetit, sidomos në periudhën e rreshjeve. Bizneset e zonës tregojnë se janë vetëm një hap larg falimentimit. Nga ana tjetër, qytetarët shprehen të indignuar ndaj harresës dhe indiferencës
që të gjitha strukturat e pushtetit kanë treguar për këtë lagje. Shumë e rëndë, s'kem ka të hecë me fëmijët vegjël, rruga është e bllokuar, ujë, ja, si që shikon prisha në prish këtej, s'kem i që të bëjmë. Shumë vështirë të kalosh njerë, ja, im të ikë me bë vaksinën vajzës. S'kam ka të kaloj, as me makinë, as me kampë. Kjo rrugë ka që nga ngrenë e plajit, edhe besoj po mbetet, si që shikon, tu vetëm t'i kshme skafë se. Ne nuk e im banorë të saj lagje, me të ndrejten. Po të merë të tërë rrugëve, ne këtë i quajmë, tu. Duke s'kur kalem e natë, jo me. E shfilluar disa ere kjo rrugë, dhe historie kësa kjo këvete. E bënda që një qëpë kanale aty, në qintere e bënd, qintere e prishën, në fund të në kështë prapë. Ska më keqë. Biznesi i zonës plazhit, sa dëmtohet nga kjo gjendje infrastrukturës? Unë kam 2 vjetë që e vuj me këte rrugë. Nuk kam asë lloj pune, kam pagu detyrimet me borxhe. Me borxhe, nuk i përballoj dot. Jo dritat, jo uje, jo kjo, jo tatimet, jo kjo, jo, për zonë së kemë përballu dot. Nuk i përballoj dot. Ja, kështu kemi kalu gjithë jetën. Kalamat shkojnë shkollë në për uj, autobusat të fugojnë në për uj, çdo stë në për uj. Rruga plazhit, rruga Baramcuri, të gjithë janë të ndëshkuar nga shteti. I kanë ndëshkuar shteti me rrugën. Me rrugën. Kur ne paguajmë gjithë tatimet, gjithë gjërat i paguajmë për shtetin. Shumë e rëndë, duhet shtruar më njëherë, sepse për gjithë këmbësorët përmes plazhit, kjo është rruga kryesore që lidh gjithë lagjin lart, duhet me shtruar patjetër. Bëhet fjalë për një zonë turistike, e cila është e populluar nga një numër mjaft i lartë të banorësh, por pavarësisht këtyre veçorive, prognoza jo vetëm e zhvillimit të turizmit, por edhe e ardhmërisë së këtyre banorëve mbetet e zymt. Kriza ekonomike dhe papunësia duket se i ka shëndëruar të gjithë njerëzit në tregtar, të gjithë mundohen të shesin diçka, sa do të vogël me qëllimin për të nxjerrë fitimin e tyre të ditës. Në qytetin e Durrësit, kudo shihet se tregtia ambulante mbetet për fat të keq vetmi alternativë për të siguruar mbijetesën. Bimët mjekësore janë një pasuri e rrallë e maleve tona. Madje fal këtyre bimëve arrin të mbijetojnë në qytet me dhjetra familje, të cilat e sigurojnë bukën e gojës nga shitja ambulante e këtyre bimve. Mimoza dhe Agim Veizi, që prej 14 vjetësh, jetojnë në Durrës. Ata mbërritën nga Korça me shpresën dhe dëshirën e një jetë më të mirë. Por, për fatë keq, atyre kur nuk ju dha mundësia për të patur një punë në shtet apo në sektorin privat. Çdo ditë, ata dalin në sheshin e pallatit të sportit për të ngritur aty tezgën e bimve mjekësore. Në të gjenë boronic, dëllinj, sherebel, kamomil e të tjerë bim çudibërse të afta të shërojnë apo të kurojnë një pafundësi së mundjesh. Burre grua thonë se i mbledhin vetë këto bim në përmalësit e Korçës, për të qenë të bindur tek freskia dhe vetit e tyre shëruese. Ata shprehen se bimet mjekësore e humbin vetin çudibërse nëse qëndrojnë në magazin për vite me radhë. Ndaj, për të qenë të sigurt tek efekti shërues, ata dalin vetë në mal, duke sfiduar kështu edhe gjarprin të rrezikshëm. Është mali shumë i dendur, që duhet të ruesh më shumë nga gjarpri, se ajo vështile dhe midis pemës, ti se ke mandje në ajo ta, është shumë e rrezikshme. Me gjithë se unë e marë rreziku, edhe i mbletë, se më duen. Fitimi ditor nga kjo aktivitet sari? Shka, sa ha bukën, sa ha bukën, sa për të mbjetuar. Çfarë lloj sëmundje shërojnë ilaçet popullore? Kam domethënë që nga spoliatroza, nervi sciatik, kush ka dhimbje koke, marrje mendsh, humbje ekuilibri, është për shembull kjo këtu që thot spoliatroza, pjesë e qafës. Ose nervi sciatik, dhimbje mesi, edhe me gjithë këmbën. Domethënë është edhe ilaçi që kuron edhe për këtë lloj sëmundje. Ne s'kemi gjetur punë kemi 15 vjet. Vim vërdall, vim me këtë po ushqejm. Me këtë punë mbaj fëmijë. Sa vështirë është të jetosh në Durrës vetëm duke tregtuar bimë medicinale? Qysh sa vështirë sa... E pa mundur? E pa mundur të jetosh, po, vetëm me këtë punë po i qemi, s'kemi qepe, bëndë kemi kërkuar punës, na jep njeri, me këte kemi këtu të jetojmë. Në diell, në shi, në tëftohë, gjithë një këtu dimi? Po të probleme policinë, a e që njerë andje, njerë këtina si edhe në vërdalë, kemi jetë të qoshe këtu, tani paroj. Me tani, leshteti nuk në punëson,
po dhe na hiq na puna. Shteti nuk na punson, po të paktën edhe bukën e gojës që nxjerrin vet nuk na lejë që të shesim. Kjo është e gjitha. Paktën të na lër diku që të shesim, të marrim familjen me bukë, jo për gjë tjetër. Mjaft shesha po rrugë të Durrësit të rrahura nga kalimtarët janë bërë vende pune për shumë shitës ambulant. Në kushtet kur papunësia sa vjen e shtohet, tregtia ambulante mbetet një alternativë e cila të paktën të siguron mbijetesën. Projekt ligji i ri për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor i paraqitur nga qeveria për diskutim pranë universiteteve ka ngjallur kundërshtimin e tyre në mjaft pika të tij. Universiteti i Tiranës e ka kundërshtuar projekt ligjin duke e konsideruar atë antikushtetues. Në mbështetje të qëndrimit të universiteteve ka dalë edhe Partia Demokratike, e cila përmes deputetit Luciano Boçi ka deklaruar se angazhohet me instrumentat e saj ligjor që kërkesat e stafeve akademike të Universitetit të Tiranës për rishikim të projekt ligjit të gjenë shprejen e tyre konkrete. Partia Demokratike përmes deputetit dhe kreu të Departamentit të Arsimit, Shkencës dhe Inovacionit, Luciano Boçi, ka përshëndetur vendimin e Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës për të kundështuar projekt ligjin e hartuar nga qeveria për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor. Boçi tha se Partia Demokratike i konsideron dhe i gjen të drejta dhe reale shqetësimet dhe konstatimet e stafeve akademike të Universitetit të Tiranës për shkeljet kushtetuese të autonomisë financiare, akademike dhe institucionale, për cënimin e parimeve themelore të kartës e Bolonjës dhe deklaratës e të drejtave të njeriut, për synimin e hapur të kontrolit të plot qeveritar ndaj universiteteve publike në përmjet bordit administrimit dhe rjetit agjencive burokratike, dhe për përjashtimin e studentëve nga procesi i vendimarrjes. Pak ditë më parë, Ministria e Arsimit dhe Sportit ka shpërndar pranë universiteteve draftin e projekt ligjit për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor. Ky projekt ligj parashikon ndryshime thelbësore në gjithë sistemin e arsimit të lartë dhe elementi që ka tërhequr më shumë vëmendjen e universiteteve është krijimi i institucioneve të reja, të emëruara nga qeveria, për të kontrolluar fondet që u akordohen institucioneve të arsimit të lartë. Ndërkohë shtohet kontrolli i Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës mbi vetë drejtuesit e lartë të universiteteve, siç janë rektori dhe rektorati. Këto parashikime të projekt ligjit të ri për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor janë kundërshtuar, duke u konsideruar si antikushtetuese, krahas mbështetjeve që i ka dhënë universiteteve në qëndrimin e tyre Partia Demokratike përmes deputetit Luciano Boçi është angazhuar me gjithë instrumentat e saj ligjor që kërkesat e stafeve akademike të Universitetit të Tiranës për rishikimin e projekt ligjit në shërbim të kushtetutshmërisë, autonomisë dhe konkurrencës së drejtë të gjejnë shprehjen e tyre konkrete. Kontrolli i lartë i shtetit ka zgjedhur qytetin e Vlorës dhe pikërisht Universitetin Ismail Qemali për të organizuar analizën e punës së kryer gjatë vitit të kaluar. Gjatë vitit të kaluar, auditimet e kryera nga Kontrolli i lartë i shtetit kanë zbuluar një dëm ekonomik prej afro 80 milion euro, ndërkohë që 149 në punës të nivelit të lartë dhe të mesëm janë kazuar në prokurori. Kontrolli i lartë i shtetit ka bërë të ditur gjithashtu edhe sugjerimet e veta për të pasur një administrim sa më të mirë të financave publike. 80 milion euro dëm ekonomik ndaj buxhetit të shtetit ka zbuluar Kontrolli i lartë i shtetit për gjatë vitit 2014. Në analizën vjetore të zhvilluar në ambientet e Universitetit Ismail Qemali në Vlorë, kreu këtij institucioni Bujar Leskaj bëri të ditur se janë kallëzuar në prokurori 149 në punës të lartë dhe të mesëm të administratës. Për vitin 2014, KLSH ka zbuluar dëm ekonomik ndaj buxhetit të shtetit në nivelin 11.2 miliard lek ose rreth 80 milion euro. Duke kërkuar shpërblimin e dëmit pra arkëtimin e ti në masën 99%. Dëmi ekonomik i zbuluar në tre vitet, 2012, 2013 dhe 2014, vite në cilët përkojnë me drejtimin tim, është rreth 3.8 herë më i madhë se vlera dëmit të zbuluar në tre vitet 2009, 2010 dhe 2011 të marra së bashkë. Kontrolli i lartë i shtetit vjende me një sër propozimesh përsa i përket qëndrueshmërisë së financave publike, situatës makroekonomike, uljen e borxhit apo përdorimit të ardhurave nga privatizimi. Si KLSH, gjatë vitit 2014 kemi propozuar dhe disa ndryshime të rëndësishme kushtetuese dhe ligjore. Së pari, me synim promovimin e qëndrueshëm dhe kredibilitetit të financave publike, si dhe vlerësimin e planifikimit dhe performancës fiskale të projeksioneve makroekonomike dhe parashikime buxhetore,
kemi rekomanduar krijimin e një këshilli fiskal me statusin e një autoriteti të pavarur ndaj qeverisë, i cili i raporton kuvendit për të kryer oponencat e politikave fiskale pa ndikime të politikës dhe që të jenë thellësisht teknike dhe të pavarura. Së dyti, duke pasur parasysh situatën e brish makroekonomike të vendit, në optikën e uljes së nivelit të borxhit publik si dhe trajektoren e borxhit publik ndaj produktit të brendshëm bruto gjatë viteve të fundit, kemi rekomanduar dhe insistuar në këto vite që Ministria e Financave të hartojë një kuadër regulator fiskal i cili të synojë reduktimin e nivelit të borxhit publik në një periudhë të përcaktuar kohore dhe sigurimin e një qëndrueshmëri afatgjatë të borxhit publik. Leska i vlerësoi ndër të tjera edhe dialogun e vazhdueshëm me parlamentin, ku u ndal në ndryshimin e ligjit për funksionimin e kontrollit të lartë të shtetit. Kreu KLSH shprehu gjithashtu bindjen e miratimit përfundimisht të këtij ligji pas kthimit pas nga presidenti për korrigjimin në nenin 23. Mati është një zonë malore ku shumë prej fshatarve merren me blegtori, por në shumë prej fshatrave të rinj të kanë braktisur vendin, duke lënë atje vetëm të moshuarit. Megjithatë, pikërisht të moshuarit vazhdojnë të mbajnë gjallë dashurinë për punën dhe blegtorin. Televizioni Mat përmes materialit në vim na një pikërisht me një plak 83 vjeçar nga Zenishti, i cili vjen të kujdeset për baktit dhe familjen e tij. Ky i moshuar është 83 vjeç dhe akoma vazhdon të kontribuojë në familje, megjithëse është pensionist. Riza Shehi nga fshati Zënishti i komunës Lis është një ndër fermerët aktiv të zonës, ndonse numri të imtave që mban nuk është i madh. 60 bari. Si jam 83 vjeç. Vetëm me bujësinë i marr me blegtori me këto? Vetëm me blegtori, vazhdimisht. Me të mia individ, me kooperativë, me kredit. Me fermë. Sa krer dele ke? Kom 24. A i thot se gjatë kohës së kooperativës bujësore, ajo e Zënishtit ishte ndër më të mirat në matë, por pas viteve 90, gjërat në ryshuan. Kooperativa jo në ka pas. Kooperativa shushe Zënisht ka qënë e para më rrët matit. Atëherë zund e ranë me deti. U pakson. Atëherë prapë vunë a blektori, i këmë pasu në malë, po të ashtisim shkun gjenë të kreta që, ne të ke shpia. Fermeri Riza Shehi thot se edhe tokën e punon, por atë e mbjell vetëm grur, pasi misri ka kosto të lartë dherë në marën e prodhimit. Po tokën a e punoni? Po e punojmë, si se punojmë. A ka kosto të lartë punimi tokës? A dhe lartë ka, që me të kaldru dretën, vëshë për shemëll në misër mund të jesi koshta qarë, e në barë mund të jesi dhimëse e barit atë, se me korje, me krete ke e parasysh. Por ajo shfar të bje në sygjë gjatë bisedës më të, është sa i ka një energji si të një djaloshari, ndërsa biseda më të mbaron, a i ka edhe një sekret për mbajtën e trupit në formë. Unë jem maj fort se tritë, se se më dhe më kur qonë. Shfar të bënë ka ishtë fort, cilë e sekreti? Sekreti është se dash individ, dash kooperativ, 4 kilet e qumë këtë ti pajshëm unë në vend kafes. Të meresh me bujësin apo blektorin përgjësisht ditët e sotme të rinjt e quajnë si paleverdi, por që në fshat, ajo është mundësia e vetë me punësimit. 83 vjeçari Riza Shehi është një personazh shembull për të ndjekur, parësi ajo vetëm që vijon të ndihmoj në familje me të gjithë vitet që mban bisupe, por edhe është kujdesur për vetën në mënyrë të veçantë. Në qytetin e Lushnjës është promovuar botimi më i fundit i shkrimtares Alma Dervishi me titull Lotët që lulzuan. Aktiviteti ishte disi veçantë pasi në qendër ishin nxënësit e shkollës nëndvjeçare Skënder Libova, të cilët e kishin studiuar librin në orën e tyre të letërsisë. Nxënësit ishin ata që nxorën në pa vlerat e librit dhe mënyrën se si ata e kishin kuptuar atë. Në ambjentet e muzeut historik të qytetit të Lushnjës, gjatë paradites së sotme është organizuar një aktivitet promovues nga mësuesja e lëndës së gjuletërsisë në shkollën nëndvjeçare Skënder Libova, Zhaneta Këmbora. Me nxënësit e klasës së 7 të kësaj shkolle është organizuar promovimi i librit Lotët që lulzuan, të krijuese së re Alma Dervishi. Në promovimin e këtij libri merrnin pjesë krijues lushnjar, intelektual, prindër, nxënës, mësues dhe njohës të letërsisë. Praktikantja Kaltra Polozhani ftojnë nxënësit të prezantojnë pjesë të shkëputura të poem për rallës së autores Alma Dervishi. Libri
plotët që lulëzduan është një poem për rap mjaft interesante dhe kuptim plot e autorit Salma Dervishi. Tematika dhe mesazhi është një tregim për cilësisht të përshtatshëm për të gjithë fëmijët dhe përmban një mori vlerash edukative. Që në hyrje na prezantohet personazhi protagonist, Viola, e cila vuan të mungesën e një fëmije. Organizatorja e aktivitetit Xhaneta Këmbora shpreh mirënjohjen e saj për këtë krijim me vlera të autores Alma Dervishi. Është një ulmësimi e drejtuar mbas të objektivave bazë. Elementi kryesor dhe minimal që i përfshin të gjithë këta nxënës që ju i shihni në numër të madh, të ndjejnë kënaqësinë e të lexuarit të librit artistik, e që cila sot për kohën është e vështirë. Dhe ajo që kemi nivelin maksimal dhe përgatitjen cilësore të nxënësve dhe këto na e dha mundësia e përgatitjes shtyror pasore, është që jo vetëm të lexojnë, por të lexojnë për të kuptuar librin artistik. Dhe kjo e bën atë më të dashur dhe më të afrueshëm me leximin. Aktivitete të tilla promovuese në qytetin e Lushnjës për krijuesit janë të pranishme në ekranin e televizionit shtat, pasi Lushnja është një burim vlerash artistike, siç është edhe organizimi i Xhaneta Këmborës në shkollën 9 vjeçare Skënder Libova. Në organizimin e këtij aktiviteti letrar, një ndihmës të veçantë ka edhe drejtori i shkollës 9 vjeçare Skënder Libova, zoti Ornel Hyka. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në qytetin e Barit janë shtuar rastet e grabitjes së dyqaneve dhe hetimet e deritanishme kanë treguar se ato janë goditje të organizuara nga klanet mafioze. Autoritetet në Bar janë të bindura se ky është një zhvillim i ri i aktivitetit kriminal të mafias, ndërkohë që janë duke u studiuar rrugët për neutralizimin e tij. Grabitësit kanë qenë gjithnjë të armatosur, duke bërë këtë fenomen të ri kriminal edhe më të rrezikshëm. Dinamika e grabitjeve të dyqaneve muajt e fundit në qytetin e Barit në Itali ka detyruar autoritetet të mendojnë se ato nuk janë thjesht grabitje sporadike, por rrjedhojnë një planifikimi më të organizuar dhe dëshmi e veprimeve të menduara mafioze. Pak ditë më parë, objekti një grabitje të tillë ishte kjo farmaci. Një person i maskuar ka hyrë me shpejtësi në farmaci, ka nxjerrë armën duke kërcënuar një nga klientët që gjendej aty në atë moment, e më pas ai është drejtuar kasës. Grabitësi ka marrë një shumë prej afro 1000 eurosh, që ishte edhe gjiroja ditore e ditës që kishte kryer farmacia. E është larguar me shpejtësi në këmbë duke u futur në rrugicat e ngushta e duke humbur gjurmët. Ky rast është ngjashëm me grabitjet që kanë ndodhur në biznese të tjera të ngjashme, siç janë pikat e basteve, pikat e shitjes së karburantit apo dhe kioskat e cigareve. Grabitësit sulmojnë gjithnjë pasdite, pasi këto biznese kanë akumuluar një xhiro të konsiderueshëm ditore. Ata janë gjithnjë të maskuar e veprojnë me shpejtësi. Për më tepër, që disa prej bizneseve goditen rregullisht, siç është edhe rasti i farmacisë, që ishte hera e dytë që binte në objektin e grabitësve. Për këtë arsye, autoritetet janë tashmë të sigurt se grabitjet e dyqaneve janë rezultat i veprimeve të klaneve mafioze. Me sa duket, ata kanë ndryshuar taktik, pasi shpesh bizneset nuk pranojnë më kërcënimet e hapura dhe gjobat që u vënë klanet mafioze. Kjo ka bërë që ata të kalojnë te grabitja, por kjo përbën një zhvillim shumë të rrezikshëm, pasi probabiliteti i viktimave është shumë i lartë. Italia nga sot ka presidentin e saj të ri, ai është Sergio Mattarella, deri dje antar i gjykatës kushtetuese. Mattarella u propozua nga majoranca e kryeministrit Matteo Renzi, por nuk mori mbështetjen e opozitës. Për këtë votimi për zgjedhjen e tij mbërriti deri në raundin e 4, ku nevojitej vetëm shumica e thjeshtë. Sergio Mattarella do të zëvendësoj presidentin Napolitano, i cili dha dorëheqjen për arsye shëndetësore. Sergio Mattarella do të jetë presidenti i ri Italisë. Ai u zgjodh në raundin e 4 të votimit pas dështimit të 3 raundeve të tjera. Në këtë raund ai mori 505 votat e duhura. Votimi në raundin e 4 filloi që në orën 8:30 dhe përfundoi rreth orës 13 të së shtunës. Menjëherë ka ardhur edhe urimi i kryeministrit të Italisë Matteo Renzi, ku e ka uruar punë të mbar president Roft Italia. Votuesit kanë zgjedhur atë si pasardhës të Giorgio Napolitanos, një duartrokitje gjatë u mbajt nga grupet e Partisë Demokratike në sallën
listën e deputetëve të Republikës së Italisë në shenjtë arritjes së kuorumit për zgjedhjen e Sergio Mattarella si president I Republikës. E ndërkaq Matteo Renzi u ka përthitë zgjedhësve të tij të Partisë Demokrate dhe të tjerëve të votonin pikërisht gjykatësin Mattarella për të arritur mbështetjen më të madhe të mundshme në interes të Italisë. Ai është një personalitet mjaft I rezervuar që vjen nga Demokracia Kristiane, I vlerësuar për seriozitetin e treguar në punën e tij si antar I gjykatës kushtetuese. Mattarella ka qenë 5 herë ministër dhe kur ishte në krye të dikasterit të mbrojtës, arriti të hiqte shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Kanë dështuar përsëri përpjekjet e komunitetit ndërkombëtar për të arritur një zgjidhje paqësore të konfliktit të brendshëm në Ukrainë. Bisedimet e parashikuara për të zhvilluar në Minsk të Bielorusisë janë shtyrë për një afat të pacaktuar. Ndërkohë në Ukrainë forcat qeveritare të Kievit dhe rebelët separatist prorus I kanë ashpërsuar qëndrimet duke futur konfliktin në një rrugë thuajse paktim. Takimi për Ukrainën duket se ka dështuar edhe pas raundit të ri të bisedimeve, ndërkaq Rusia nga ana e saj ka shpallur një doktrinë të re ushtarake, ku e sheh zgjerimin e aftësive ushtarake të NATO-s si një rrezik serioz për të. Sipas përcaktimit të agjentës, do të zhvilloheshin negociata për një marrëveshje paqe për rajonin e konfliktit Donbas në Ukrainën lindore. Më pas, dhënësi I Ministrisë së Jashtme Bieloruse, Dmitri Mironcik, tha se këtë të premte nuk do të zhvilloheshin në Minsk bisedimet. Atje do të vazhdonin negociatat e nisura që natën e Krishtlindjeve të ashtu quajturit grupi kontaktit. Ditën e mërkurut takuan pas një kohe të gjatë për herë të parë përfaqësues të Ukrainës dhe të separatistëve prorus. Në takim morën pjesë edhe të dërguar të Rusisë dhe të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, OSBE, dhe qëllimi ishte gjetja një zgjidhje të rrugdaljes nga kriza. Të njëjtën bisedimet vazhduan me konferencë me video. Sipas të dhënave të dy palëve u ra dakord për një shkëmbim të burgosurish 225 kryengritës dhe 150 pjesëtar të forcave ukrainase të sigurisë do të lirohen së shpejti. Që shtatorin e vitit të kaluar, grupi I kontaktit të Ukrainës ra dakord për hapa për vendosjen e paqes, por këto hapa deri tani nuk janë ndërmarrë. Të dy palët lëshojnë akuza reciproke drejt njëra tjetrës se e kanë shkelur armë pushimin. Ushtria e Ukrainës ka theksuar se tërheqja e teknikës së rëndë ushtarake, për cilën u ra dakord në Minsk, mund të fillojë vetëm atëherë kur armë pushimi të respektohet me të vërtetë. Nga ana e tyre, separatistët prorus duan të arrinë me negociata që udhëheqja e Ukrainës të heqë dorë nga bllokada e saj ekonomike në Donbas. Ndërsa udhëheqësia e Kievit që kërkon ta antarësoj vendin në NATO kërkon të rivendos kontrollin mbi rajonet që kërkojnë pavarësi, Donjetsk dhe Lugansk. Ukraina e akuzon Rusinë se furnizon me armë dhe luftëtar kryengritësit prorus në lindje të vendit. Të premten Ukraina tha se do të ndaloj të gjitha lëvizjet e trenave, të pasagjerëve dhe të mallrave për në gadishullin e Krimes për shkaq të sigurisë të pasagjerëve. Ndërkaq ditën e premte presidenti I Rusisë Vladimir Putin nënshkroi një doktrinë të re ushtarake për vendin e tij. Sipas kësaj doktrine rreziqet kryesore të jashtme për Rusinë janë zgjerimi I aftësive ushtarake të NATO-s dhe destabilizimi në disa rajone, bën me dije agjencia Lajmeve RIA. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.